أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجث الأبديد فلندريمة ينفت برزوت نماذ الله سبحانه وتعالى أتى فلندروهم بريتي فال أدزيم كرقوهم صلوات هذا سلامة برسندات متبلوتا تبندر بريران بجري متمير محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام شوك وتتي فاميل ستي دجد مسلمان سلين ديك روغنتي متميرا درن ديتن أفوند تكسيبوتا. Të ndëruar vëzër, të vazhdojmë në ciklin e gjëratave javore, të cilat cikle i kemi nda në disa prej mësimeve. Ditën e shtunë kemi vargun e punëve të zemrës. Përfunduam në gjëratën e kaluar punën e zemrës, e cila quhet el murakabe, vëzhgimi i zemrës, përcjellja dhe kujdesi që zemra i bën kujdesit të Zotit subhanehu ve teala dhe përcjelljes së tij. Dhe ne do të vazhdojmë sot me lejnë Allahu te bareke ve teala me një vepër tjetër, e cila gjithashtu është vepër e zemrës, dhe është vepër shumë e rëndësishme prej veprave të zemrës. E përmendur në Kur'an me terme të ndryshme, mirë po në kuptimin e asaj që kanë nxjerrë dietarët është parafërsisht aty. Është për qëllim për një vepër të zemrës, të cilën e kanë quajtur dietarët el-wara. El-wara, wow, ra edhe ajn. Këto tri shkronja, baza e këtyre shkronjave në gjuhën arabe, të gjithçka që largon, gjithçka kur dikush distancon apo shmang apo ik ka ik. Mirpo këto është për qëllim me ik prej gjunaheve dhe me ik prej asaj çka i dhuron Allahu subhanahu wa taala. Andaj sot do të marrim disa prej definicioneve dhe përkufizimeve të kësaj vepre. Pasaj do të vazhdojmë me lejnë Allahu te bareke ve teala që ti marim edhe shkallët e kësaj vepre, pasaj edhe sikur që kemi zakonisht që të shpjegojnë se cilat janë frytet, cilat janë rrugët e arritjes së kësaj vepre, cilat janë pengesat, cilat janë dobit që besimtari ta ketë këtë vepër të zemrës, dhe pasaj disa prej jetëshkrimeve dhe fragmenteve nga jeta e muslimanëve se si e kanë realizuar këtë vepër të zemrës në zemrat e tyre. Thot Ibn Qayyim al-Jawziyja në librin e tij Madarij us-Salikin, faslun, kapitullin e re, wa min manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dhe prej shkallëve të fjalës Allahu xhalla xhelalu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, manzilatul wara, është edhe shkalla al-wara. Është mirë të ndëruar vëzhgues që ti kuptoni apo ti mbani mend disa prej termeve, sikur që imani vën për shembull kul huwallahi, Fatiha, Elhami, Ajeti Kursi, Eksumera, është mirë që të mundoheni që t'i kapni disa prej koncepteve në gjuhën arabe ashtu siç kanë ardhur. Pastaj do të thonë normal se e zbërthan në gjuhën që ti e di. Sikur që i mbaj mend shumë prej emrave të cilat kanë të bëjnë me teknikën e Eksumera, prej gjërave të reja të cilat ne i përdorim me emra të ri dhe me emrat ndërkombëtar dhe ndërnacional. Për këtë arsye mirë është që disa prej temave të përmendë, sikur që përmendëm në gjëratën e muraqabes, thamë se shumë prej veprave që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet, kur përkthehen, mangësohen. Kur përkthehen, mangësohen. Dhe shembull e kemi sjell moti një shembull se si duket përkthimi i një gjuhë në një gjuhë tjetër. Një gjuhë në një gjuhë tjetër. Gjuhë arabe është gjuhë e gjan. Për këtë arsye Allahu e ka zgjedhur se ta zbret Kur'anin në gjuhën arabe. Si bie përkthimi, të ndërruar vëllezër, sa kuptojmë se shumë nga njerëzit thonë as ka dënë fjalë adekuate të përshtatshme 100%, jo, ne themi parafrim. Andaj themi përkthim me komentim, sepse nuk ka mundësi me e mbush me një fjalë për fjalë. Për shembull, vëllezër, nëse e marr ti një enë të madhe, një kazan, një enë tas të madh, dhe aty, për shembull, ka hapësir, po e supozojna, për 50 kg, apo për 50 litra, nëse është e langshme. Dhe, për shembull, vjen ti me një material tjetër, që o konë baza aty e mbush 50 kg, apo 50 litra, dhe pastaj e zbraz, prej asaj që ka është e mbushur, originalia, dhe e mbush ti me diçka tjetër. Mirë, po kjo tjetra nuk i ka litrat e veta, nuk i ka sa është kazani i
i njët, sa zën kazani. Tani, fjalët janë kalupe, manat janë kalupe, gjuha arabe i ka kalupe të mdoja. Në to zën shumë manat. Që në emër, zën shumë manat. Nësë ju kujtohet për shembull, kur kemi folë për emrat e Zotit, Gjelle Gjelalu, Allah, Rahman, Rahim, ato kanë shumë manat. Për këtë arsye, edhe gjuha e Kur'anit ka shumë tefsire. Për çfarë arsye? Sepse ka, është si kush ka thonë Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu, dhu el wujuh. Ka shumë kuptime dhe ka shumë kënde me të cilat mund të shpjegohet. Për këtë arsye të ndërua dhe zër, shpesh herë, kur ne i komentojmë edhe i përkthejmë, gjithmonë ma në men, ka rezerva. Për këtë arsye është edhe shpjegimi. Për këtë arsye është edhe ligjërata. Për këtë arsye edhe i keq kuptoj njerëzit shumë prej gjërave të fesë. Sepse ai e shpjegon me kallopin e vet, ajo në bazum nuk kallop tjetër. Ai e vënon kallop tjetër. Pra kur ka fol Allahu dhe ka fol pejgamberi alayhis sallatu selam, ata kanë sinu diçka tjetër. Dhe kur e merr ky me kallopin e vet, e formaton në format tjetër, e vënon në kallop tjetër dhe ai mendon me emër se është e njëjta, por realitet nuk është e njëjta. Shikoj do ta shohim sot tek çështja e lwara'it. Pse, për shembull, njëra prej gjërave që duhet ta shpjegojmë pastaj se definicionet e wara'it i ngjajnë takvollokut, ama nuk ka takvollok. Për shembull, njëra prej veprave e cila i ngjan wara'it është zuhdi, është asketizmi. Pra, wara'i është një lloj takvolloku i përzier me asketizëm, mirë po nuk është asnjë rast tjetër. Ai që ka kupton gjuhën arabe nuk i duan shumë rrej komenteve, mirë po ne që për shembull nuk e kuptojmë në bazë fjalën e ulemave ashtu si kanë shkruajtur, duhet me parafrumë me fjalë të tjera. Thot Ibn Qayyim al-Juzeyyah, thot Allahu xhelal xhelal sunen al-Muddathir ayati 4, wa thiyabaka fatahhir, dhe teshat e tua o Muhammed pastroj. Thot ka thënë Mujahidi Zansi ibn Abbasit radhiyallahu anhu dhe Qatadaja, nafsaka fatahhir min adh-dhamb. Kuptimi i këtij ajetit është: o Muhammed, pastroje shpirtin tënd prej gjunahit. Pastroje shpirtin tënd prej gjunahit. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyyah, e ka përmend Allahu shpirtin duke e përmend me petk. Pra pastroj teshat, e çka është për qëllim? Pastroje shpirtin. Pastroje shpirtin. Thot Ibn Qayyim el-Juzeyyah, kjo është fjala e komentimi i Ibrahimit dhe Dhahakut dhe Shaabiut dhe Zuhriut dhe atyre të cilët e kanë studiuar mirë tefsirin. Kjo është fjala e Ibn Qayyim el-Juzeyyah. Thot ka ardhur Ibn Abbasi radhiyallahu an se ka thënë në komentin e këtij ajetit, ka thënë mos i vesh, pra mos e vesh teshën me gjuna dhe me tradhti. Pastaj ka thënë e kam dëgjuar poetin duke thënë Ghayalan ibn Salim al-Thaqafi ka thënë wa inni bihamdillahi la thawba ghadirin labistu wa la min ghadratin ataqanna'u. Ka thënë poeti në poezi, ka thënë un falëndërimët i takojnë Allahut teshat tradhtarit kur si kom vesh. Mirë, po në realitet nëse e meditoni vëllezër, a ka teshat tradhtarit? S'ka. Do mund teshat materia vdekt. Do nuk mund të thonë i vesha teshat e tradhtarit, por arabët e përdorin teshën dhe rrobën e kanë për qëllim cilësinë e shpirtit. Apo e kanë cilësinë e shpirtit. Pas e ka thonë labistu wala min ghadratin ataqanna'u, ka thonë dhe une nuk mbulohem me, pra nuk vnoj shal apo do një petk i cili është petk mashtrimi. Petk mashtrimi. Për këtë asyje thot Ibn Qayyim el-Juzeyyah, arabët kur dëshirojnë me e cilësu një njeri me mbajtjet fjalës dhe me besnikri, thonë tahiru thiyab, i ka teshat e pastra. I ka teshat e pastra. Dhe kjo dhe zë përdore dhe zëna shumë, nga se kanë mërë prej fejes. Apo, e këtu në him tani një debat tjetër, cila nuk dojnë anë, nuk e kena të temën, a ka në Koran alegori, apo nuk ka. Me gjithë sa ajë cili lezon mirë gjuën e Arabve, apo, dhe e kupton gjuën e Arabve, e shesën nga gjërësia e vetë, që ka përmin Tahir ibn Ashur, ka thonë Rahimehullah, ka thonë gjuën e Arabve është gjanu shumë për shkak, qëfar, alegorisë. Alegorisë, për shemë, fjallë Allah, vë thijabe ke fëtë tahir, pastroj teshën. Thot, Mujahidi, pastroj shpirtin. Ku shkru më të pastroj shpirtin? Dije se ata rapë që shtë folin. Apo, dhe ne e përdojnë, për shemë,
pardona, për shembull, kur gruaja i ka menstruacionin. Apo, menstruacionin nëse e përkthem bukfalisht, i bje shpërthimi i gjakut gjatë kohës së saktuar të gruaja. Apo, mirë po, përmes pepërmen që ashtu shka thojna, cikli. Cikl. Ciklo, një varkë, gjërash që ecin. Apo, mirë po, ose i thojnë teshat. Pse, sepse nuk e përmen atë qka është, ajo qka është konkrete. Për këtë asyje, thotë Allahu Gjellë Gjellalu, wa thijebe ke fatahir, teshat pastroje. Thotë Ibn Qayyim el-Juzije, arabët kur dëshirojnë, me i thanë dikujna se është i poshtër dhe tradhtar, i thojnë delisut thjeb, i ka teshat e ndyta. I ka teshat e ndyta. Thot Ubej ibn Ka'bi radhiallahu an, la telbesa ala gadrin, wa la dhulmin, wa la ithmin, ilbesha wa ente birrun tahirun. Ka thanë Ubej ibn Ka'bi radhiallahu an, ka thanë në komendin e kësaj fjallet Allahu Gjellë Gjellalu, ka thanë mos i vesh teshat në tradhti as zullom as gjuna, por veshë duke qenë i pastër. Por veshë duke qenë i pastër. Gjithashtu ka arë nga Dhahaku, ka thënë ameleke fa aslih. Komendi fjallës Allahu Gjellua ka thënë teshat pastroj, punë të tua regulloj. Punë të tua regulloj. Ju kalu li regjuli dhe kene salihan, innehu le tahiru thijab. I thojnë arabët, kur njeri o me punë të mira, i thojnë i paska petka të mira. I paska, pra si kur ki me punë të mira dhe petka t'i gazbukurue. Ki si kur me punë të mira edhe petka t'i gazbukurue. Si kur që ka ardhë në transmitime se vendet e sejgjdeve, si kur që ardhë në Ibn Abbasi, radhjallahu an, se vendet ku bën besimtari sejgjde, kanë me dëshmu për para Zotit. Që që ki filani, o Zot e ka nuk balin e vetë të tonë, unë dëshmoj. Apo, pra kalon gjurë, kalon gjurë. Thot dhe arabët i thojnë njeriu i cili ka vepra të këqija dhe të liga dhe gjunahe, innehu le khabithu thiyab, i ka teshat e këqija. I ka teshat e këqija. Ka thënë Sa'id ibn Jubairi radhiyallahu an, dietari i madh i muslimanëve, ka thënë wa qalbaka wa niyyataka fatahir. Fjalë Allahu جل وعلا, teshat e tua pastroj, është për qëllim zemrën tënde dhe niyetin tënd pastroje. Zemrën tënde dhe niyetin tënd pastroje, dhe ka thënë Hasan al-Basriu, ka thënë fjalë Allahu جل وعلا, teshat e tua pastroj, pastroje dhe zbukuroje sjelljen tënde. Kjo është fjalë Allahu جل وعلا. Vini re, vëzëni sen, që ta kuptojnë atë që e thamë pak më herë. Gjërësia gjuhës arabe dhe mërkullia e Kur'anit. Kjo është një fjallë. Wa thijabek fatahir. Wa thijabek fatahir. Mudethir ajeti 4. Apo, do më thonë, i kemi një lidhë se wow, e kemi thijabek, apo, një fjallë me gjithë përëmërin 2, edhe fatahir e kemi foljen pastrojën. Me këto dy fjalë, me një lidhse, shikoj gjithë këtë tëfsirë e kanë zirë ulemat. Pse, sepse Alimi, për shembull, Ibn Abbasi, Mujahidi, Dhahaki, Sa'id ibn Jubairi, Hasan al-Basriu, kur lexojnë këtë fjalë të Allahu Xhelel Xhelalu, kërejt që ka përdorët në gjuhën e Arabve, këti i vjen kryje. Thotë Zoti ka për qëllim qëta. Zoti ka për qëllim qëta. Për shembull, që ta kuptojnë më thjesht. Apo, nëse një njëri ka mësue gjuhën shqipe, shembull, so shqiptar, e ka mësu gjuhën shqipe. Mirë po, është duke e mësue. Edhe, qysh mundet mas mirë t'jaj me ditë kur e një fjallë tre, duke e mësu gjuhën, qysh mundet mas mirë t'i me ditë qka dojna me thonë na me ta, e vetë di kanë qka e di gjuhën. Që është, i gjuhësve thotë, qka thoni ju me këtë, qka e kini për cëllim me këtë fjallë? Apo, e tash dojzër, ahan regull, ahan regull, me vetë e përshimë njënë që hitë se di gjuhën, shqipe mi thonë, qka përdorin shqiptartë me këtë fjallë? A i shkon regull? Jo. E si ka më nësi, lezën, na në gjuhën e Kur'anit, jo, mësë me vetë Ibn Abbasin, mësë me vetë Mujahidin, mësë me vetë Dhahakin, mësë me vetë Sa'idin i Gjubejrin, mësë me vetë ulemat, po me vetë dikan qajtora t'i këtë mërije. Qa thot be Allah i në Kur'an? A si shkon tërpi Zotit Gjelle Gjelalu? A si shkon mare prej Allah u subhanahu ti? Si e vetë dikan që shko të baja e me këtë mund? Shko i djaj? Ku e djaj se Arab t'i thojnë tesha, shpirtit tesha? Ku e djaj? Pi kam e di. Për këta që dhe zisha si njëzë si bëjnë loja me fe, bëjnë hajgare me fe. Pse? Sepse sa ma e vogë që o feja të ata, sa ma shumë lafe thojnë. Sa ma e ma dhe feja dhe zër, njeri pak folë. Se din se feja është
shumë e madhe. Gjithashtu dhe zër, ka ardhë nga Ibn Sirini edhe Ibn Zejdi, se thot ka urdhruar Allahu në këto ajete me pastrimin e teshave, pro pastrimin e papastërtive prej robave në të cilat namazin nuk pranohet pos me pastrimin e tyre. Pro pastrimin e robave nga ndycit, sepse paganat nuk i pastronin petkat e tyre. Arabët, pagan, nuk i pastronin robat e tyre. Ka thënë Tausi, u e thjebeke fë kasir, petkat e tua shkurtoj. Dhe këtu dhe zë du të kuptojmë kontekst që ka përmenjë, lijen e taksirët thjeb të hrat e leha, sepse shkurtimi i petkave është, qëfar? Shkurtimi i petkave është pastrim për petkën. Thot i përnë Kajim Gjëzije, mendimi i sakt në këta jetë, tefsiri i sakt është fjala e Mujahidit dhe Ibn Abbas. Pastroj shpirtin prej gjunaeve dhe liksive. Kajim El Gjëzije, nuk ka dyshim se pastrim i petkën prej papastërtive është prej grumbullit të pastërtis, të cilin Allahu gjitha ka urdruar për ta arritur pastrimin e veprave dhe moraleve. Nga se, vini reksoj, vini reze shumë është me rëndësikja, sepse kur teshat janë të përlyjera dhe jo të pastërta, kjo ndikon që më ju përly edhe shpirtin. Për këtë asy Allah e ka bo obligim që teshat mës me guxu me kanë ati asë një pik urinit. Pse o dhe se? Sepse kjo ka me ndiku pasaj dhe të shpirtion. Ka me ndiku pasaj, për shemë se ti ki me e zvëglu, po nuk ka ki pale kush, ka e më duka të taku unë me ta. A kur të thoje, për shemë, para me dikush, me thonë kështu. Supozoj ti nuk e ki dit, nuk e kena dit që namaz i falet, me petka që zgudon asë një pik urinit me ta. Para me, me thonë ti, me një njëri, s'munësh mu taku, vetë se nësi ki teshat e pastra, zgudzon to asë një pik e vogël urinit mu ka du. Qka të shkon men? U kana takimi madhë kjo. U kana njëri që paska kushte. E shikove dhe Allah u gjitha ka thonë, vëthije me keve pahër, pastroj teshat e tua. Mësani ki mu falë. Apo, pasare, ki mu falë. Thot i mënkajim e gjëzije, nga se tesha kur është e përlyer, ndikon të papastërtia e shpirë. A kuptoni vëzër tani pse na muslimant jemi shumë të obligu mu pastruhe për dit? Pse na kena siklet? Pse ka thonë për nga mbela lehi sallatë e selam, gjysma imanit o pastërti? Gjysma imanit o pastërti? Pse, a e dini tash pse ata të cilët për shemull, pse jo musliman s'kan ngusëll? Ja bo, se nuk e njohin në gjuhë në blokin. Pse nuk pastrohen me ujë? Se nuk e njohin pa pastërtin që a kemi në ta hrejti. Këtë këto dhe shfarë ndikojnë, ndikojnë të kufri, pi kufrit ato. Dhe këto mishrojnë njëra me tjetërën. Për këtë asfi, o lezër, besimtari është i pastra. Besimtari ka dhe petkat e pastra, po edhe shpirtin e ka të, edhe shpirtin e ka të pastra. Thot i për Kajim El Gjauzije, për këtë asfi, a i cili del për para Zotit Gjelle Gjelalu, Allahu e ka urdhruar që ti largon edhe pa pastërtit e petkave, edhe pa pastërtit e gjunaave. Edhe pa pastërtit e gjunaave. Thot i për Kajim El Gjauzije, qëllimi është këtu, se elwara, vepra e zemrës elwara, është ajo e cila e pastron zemrën nga ndytësit dhe likësit, sikur që e pastron uji petkun nga likësia dhe pa pastërtia. Pastaj thot, në mes petkave dhe zemrave ekziston lidhje e mbrendshme dhe jashtme. Në mes petkave të përlima apo të pastërta ekziston lidhje mes tyre edhe zemrës. Çka thotim në këtë mëzije? Pra, varet njëri sa i pastër rrin tesha, edhe zemrën që ashtu e ka. Sa i ligë rrin tesha, tu nuk ko përqëllim firma e teshë, mëzër, mësë ti ngatrojna. Pastërtia, kur ti s'ki qef më koni papastra, s'ki qef më koni e ndyt, s'ki qef që shdo koft, jo. Po donë më koni pastër, donë më koni e la me tesha, sepse ki mu taku me zotin tanë. Rrin me abdes, rrin gati për namaz. Thot i bën Kajim El Gjauzije, në mes teshave të njerijut dhe zemrave, ka lidhje të mërendshme dhe të jashme. Për këtë asyje, thot i bën Kajim El Gjauzije, andrat të cilat i sheh njeriju, vini re këtu njësën diçka tjetër shumë, që ju duhet me e ditë dhe zërë për ulemat. Shikove zërë Alimi kur shpjegon. Shiko janë njësë
me tefsir. Pastaj ja nis me njohjen e transmitimeve. Ka thon Ibn Abbas, ka thon Ibn Mujahidi, ka thon Ibrahim an-Nakhai'i, Sha'biu, Sa'id ibn Jubairi. Këtë kjo çka argumenton? Kjo ilm vetvete ose ku e marr kë? Ilm e ka këta. Apo pastaj thot më saktë. Kjo ilm vetveti. I thon babu tërgjih. Kjo ilm vetveti. Çysh me di çelë më saktë? Shirko pik tani, pik tu, del ku te lidhja e shpirtërorës me fizikën. Kjo ilm vetveti ose zero. Tani shiko pik tu, deli më ka ime gjëzi e thot se argument që me zemrës dhe teshës ka lidhje cilë a andra. Sa ilme i ka shti këtu me një venë, dhe zërë. A kuptom pse këta Allah i ka boj imam? Si i kam ledhë, dhe zërë. Këj kam një 23 dije dhe i ban i përzin dhe pasaj të jep tyje ilmin të gatshëm. Thot, argument për lidhjen e teshave me zemrën, kusho, ka thonë, argumenton andra. Pse, ka thonë, ajo çka njeriu e sheh për veten e vet, për prej teshave të veta në ëndër, argumentojnë çfarë halli dhe zemre ka. Ngjyra që i shën ëndër prej teshave të veta, nëse e sheh veten me dvesh, për shembull, me ndonjë ngjyrë të caktuar, ajo ngjyrë kallëzon se halli i këtij dhe zemra e këtij është çati pari. Apo, thotë Ibn Qayyim el-Jauziye, dhe edhe tesha, edhe zemra ndikojnë të njëra tjetra. Edhe tesha, edhe zemra. Për shembul dhe zër, qështë ta kuptojnë a këta? Ka njeri dhe zër, për shembul, nuk mundet me e vesh një tesh. Së me vesh. Apo, për shembul dhe zër, mere burri. A mund është me a vesh fustani? A janë atesh, beza. Një tit bezu ka bo këmish për bur, pit një tit bezu bo këmish për gruje. Po kur i thuti kujtë mere që të mishin e grujës vesh, ka thot, o, së me vesh, vëlla, unë, këta. Pse su në vesh, shka si alejon? A, bez, bezo. Shka si alejon, dhe, po kjo për gra, bello. Që kjo për gra, qka ashtë, është gjendje shpirtërore. Kur ti thu, po sobe kjo për mua. Për këtë asyri të da përmendim e në kajmë gjëzije, pse për nga mësa me kanë dalu për burat altanin dhe mëndafshin. A nuk o tesha jo? Tesha. Bile mëndafshin o i lezet shum, o i kanë shum, nuk nëzit mu fërku heq. Apo, e tash, thodi për nga kajmë gjëzije, zemra ndikon tesha dhe tesha ndikon zemër. Për shembull, kur ka njëri lloj të teshave, sikur që e ka përmend Ibn Qayyim al-Jauziyy në Zadul Ma'ad, se parfemi ndikon zemër, edhe zemra ndikon parfem. Por këtë arsye pejgamberi sami ka pasur më pak shumë parfemat, që të njihet mirë, që të njihet komod. U ka lirë sa herë që ka dalë namaz pejgamberi alayhis sallatu wassalam. Pse? Jam të dal para Zotit. Shikoj njerëz kur takohen me ahengje të ndryshme, apo a keni pa njëri përmendëm na? Që me shku me një ahengë, qëfar do qofë të ahengu, ku kalë më mbledh 20 veta? Thot, ta veshë i barëm një këmisht, lina pak. Apo, kur dhejnë në gjami, apo, i tranon këtë gjëmat litë. Po, pastroj ollë, pastroj, nuk kene të thonë, blejti 200 euro parfem. Po, pastroju, sepse për nga mele e sëratë e samë, edhe hudrë nëse kënë nga të rrishë pëtare. Pse, se i mundon. Ma dje ka përmenë se i mundon me leqë ti mundon se nuk e dojnë erën e keqë. Allah na përmisof të gjithë, ja Rabbel Alamin. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, për këtë arsye, vini re, shikoni se këtë lidhje, kjo është faqihu, kjo është dietari, i cili e din, në këtë temë, pse ka thonë, përgjëmë samë një adit, këtë tjetër, diçka, po thot këtu e ka njën. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, për këtë arsye, për shka këtë lidhjes, në mes zemrës dhe teshave dhe zemrës e ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veshjen e mëndafshit dhe arrit dhe lëkurave të egërsirave për shkak se ndikojnë në zemrën dhe ndikojnë në hallin e robit në robërinë ndaj Zotit. Hallin e robit në robërinë ndaj Zotit. Pas e ka thënë, ndërsa ndikimi i zemrës dhe i nefsit në petka, thot është një çështje pak më e holë se kaq. Nuk kuptohet bashlet. Pra ndikimi i teshave në zemër, çfarë? Kur të veshësh altan, a keni pa ato do? Çish dalë, rrugën e Zot. Ka në altan atë çaf, mashkulli të drejtë, burri të drejtë, zona rrugën e Zot. Dhe për këtë asaj kanë ndaluar, se maksimumin e ka lejuar pejgamberi se njeriu burr me majt, unaz argjendin gisht. Sikur që dhe vetë e ka mbajt për nga mberi sallallahu aleyhi vësallem dhe e ka pas të shkruar aty emrin e tina Muhammed Rasulullah dhe me ta i ka vullos dokumentet të cilat i ka përdor për nga mberi sallallahu aleyhi vësallem. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, sa i përket ndikimi që zemra ka në tesha, thot këta e din njërzit që mendojnë hodhë
dhe ata njerëz të cilët shohin me zemra, e din se ata të cilët i kanë zemrat e pastërta dhe janë të larguara prej gjërave të liga, e din se zemra ka ndikim në tesha, në erra, në ersira, që e erson petkën, derisa kanë thënë e njohin petkën e të mirit dhe të keqit me erë. Si, për shembull, zemra që e ka njeriu, edhe petkën që ka vesh, këmishën e vetë. Thodi më kajim, zemrën çfarë e ki, ka me ndiku në tesh. Kur ta shë dikush ka të ka dije edhe ilm, thot shket këmishë pa avesh njëri keq. Edhe nëse ka avesh njëri mirë, thot shket këmishë pa avesh njëri mirë. Pa ndiku me mirësinë e shpirtit vetë, te kjo tesha. Apo, dhe kjo dhe është e njërë që ta kuptojna. Shiko njëri sot për shumë dhe kërdo një gjurëm dhe babës vetë, nanës që i kanë drujeta, apo, e ma në tesha. Thot dujo, se ma kujton babën, ma kujton nanën. Apo njërës i majë, përshumë një fotografi, apo një tesht atina, ato janë, bama ki janë kalpë, mi thotë, jo, lejtë, qëtu se i ka pas veç, baba jam, ose i ka... Pse ta kujtoje se ja kujton babën? E thotë i përnë ka i më gjëzije, thotë zemra dhe nefsi, qëfar lojë janë, ndikojnë të tesha, dhe ajo tesh pasaj e merë erën dhe njërën dhe aromën e ati personit dhe cili e ka veç atë tesh. Thotë i përnë ka i më El Gjozije, dërsa pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e ka përmbledh me një fjalë të vetme krejt këta çka na e tham, prej warait, prej largimit prej mëkateve dhe gjunaheve, ku ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, hadithin e xhanzir Imam Tirmidhiu dhe Imam Ibn Majah dhe Imam Ibn Hibbani në sahihat e tjera, ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Thot Ibn Qayyim al-Juzeyyah, kjo me një fjalë ka përshkruajt këtë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Mirpo vëzhgon vini re, nëse do të dikush masi e ka përshkruajt pejgamberin me një fjalë, pse këto ulemat hin kështu kanë thënë, kështu kuptohet, pse? Sepse vëzhgon se ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, mua më është dhënë fjala përmbledhëse. S'ka jetu pejgamberi 230 vjet me shpjeguesën. Ka jetu 23 vjet. Ka jetu vetëm 23. E Allahu ka caktu ulema dhe dietar dhe hoxhallar që vinë pin një fjale për nga mësam zbërdhejnë ilme, shpërthejnë. Pse që shpërthejnë? Sepse ai thotë, qiko, për nga mësam e ka thonë dhe qëta? Ti du bukoj e ka thonë. Po thotë, ti nuk i kuptonë, zaj, mrena fjalijës, ove, mrena fjalijës. Andhe kërë e ka përmejnë, Muhajjës Kalani, edhe Imam Nevawiju, edhe Imam Ibn Rajab el-Hambeli, të fjale për nga mësam, u ti tu gjewami al-kelim, ma ka thonë Allahu fjalën për mbledhse, qëfar kanë thonë komend? Kanë thonë, Allahu ja mundëson, për nga mësam me folë, pak gjerma, shumë kuptime. Pak gjerma, shumë kuptime. Cila është definicioni sipas Ibn Qayyimit që ka prur pejgamberi alayhis salam për këtë vepër të zemrës, cila wara'i, ka thënë prej islamit të mirë, ka thënë alayhis salam, prej islamit të mirë të njeriu është braktisja dhe mos angazhimi i tij me asht që s'ka të bëjë me ta. Kjo është më një fjalë. Por çka është wara'i? Më një fjalë pejgamberi selam, kur e ki mrit islamin nivel, jo çdo islam, se ka islam edhe islam. Ka islam. Edhe zinaçari mund të më konë musliman. Edhe rakijia mund të më konë musliman. Edhe narkomani mund të më konë musliman. Ka gjunajnë e vetë, ama musliman. Edhe hajduti mund të më konë musliman. Edhe ajë që mërë kredit mund të më konë musliman. Bënë gjunajnë, por e musliman. Apo, e ka islam tjetër. Ka islam i cili si banë këto, të gjunajnë. Dhe ka islam le që s'banë gjunajnë. Që shdo të pegojnë, nëse se ura e jo me i pëshkallë të larë. Dhe ka islam i cili ajo që gjunat si ban, pa e si shkon mendja. A im qatë shë është i angazhu me veprat mira. Pro ka njërë të cilët vazhdimisht shumë e nënë të cilët gjusë kumë me, të cilët ajet kumë me, të cilët në tëfshirë të aletzoj. Ka njërë të cilët janë ngritur në këtë nivel. Ka dikush të që Allah sëm pejlam qatë gjunat. Varë dërejgjë, Allah u gjirë e ka thonë njërzve dërejgjët të ndryshme. Ka thonë alai sallat dhe selam, prej islamit të mirë të njeriut është kur nuk mirët ma s'ka si përket. Për këtë asio vëzër, njëra prej problematikave që ne jemi të ngatruar në ato labirintet të sot që pëndodhin, ndoshta njerëzit sigur pa e përmendin shumë prej vrasësirave edhe egërësirave në mesin e muslimanëve. A e dini pse, o vëzër? Me një fjalë, sepse na nuk mirëmi ma s'ka na përket. Nuk mirëmi ma s'ka na përket. Dërsa prej islamit të mirë është mos më morë ma s'ka të përket. Ne jemi ma shumë në intereson
a ka me hi filanin në xhenet në xhenem, a unë a ka me hi? A kjo realitet, dhe zëmë? Apo, sa njërë thotë, vesh për mene një emër, ka qek, qa, sikur këto inteligencë artificiale, të morë informacion dhe në detalë. A ki që për veti me ditë që ka që? Për veti me ditë. A ki që për veti me ditë, shikodhe zë, asë një sahabe nuk transmitohet se ka arë edhe ka pytë për nga mbela i sëra dhe sëra për dikant tjetër jashtë ta prindit që është pisë për bërse e vetës, ku e ka venin kë? Apo, a na mu paskohen vezër me qëket menci që ka e kena? Ja, Rasullullah, më intereson që ki njëri, ku e ka venin? Ska sahabe që ka vetë. A e kuptom se na nuk kena sahabe e na qekullit 21. Sepse na nuk ishmi vetë për veti. Si cëli sahabi që ka thonë, ja, Rasullullah, kalzoma një pun t'i në gjenet, ja, Rasullullah. A i tjetëri ka arë ka thonë, ja, Rasullullah, kam qef mu kanë në kojshi me ti në gjenet. Shko, për nëse ka thonë, mo, mu së mbushto me kësi kërkesa. Ka thonë, me veç këtë kërkesi duhe. Atër ka thonë, falu shumë dhe banë sejsh dhe shumë, do shtë Allahu, banë kojshi me muë. Allah në mundësot më banë kojshi me pengamberin, sallallahu aleyhi sallam. Dhe për rahmetin Allahut, kur gjo nuk e madhe, dhe zë. Për rahmetin e Zotit, kur gjo nuk e madhe. Për këtë asyë ka thonë, Ibn Qayyim el-Juzeyyah, e ka përmbledhë, wara'in, largimin prej gjunaheve, me një fjalë të vetme, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në fjalën e tij për Islamin të mirë dhe njeriu është që ta braktis atë që nuk është për ta. Thotë Ibn Qayyim el-Juzeyyah në shpjegim, thotë, kjo fjalë e tij përfshin braktisjen prej fjalëve. Vini re. Mos fol ajo që ka sprket. Përfshin shikimin, mos qyra që ka sprket. Çka waraj? Çka largimi prej gjunave? Wara. Me ajë. Wow, ra, ajë. Përfshin dëgjimin. Dëgjimin e diçka që ka sëpërket. Wal batsh, përfshin goditjen. Sa njeri prek aty ku sa e tia. A thënë edhe na, pse i ras hund, ma thojna. Por realisht, pse e ras e dorën. Pse e fut e dorën me një vengu së për tia, ja. Ka thënë, wal meshi, dhe zban me ecë ku së përket. Ka thënë, wal fikër, dhe zban me menu ku së përket. E kam dalë Ibn Abbas, e ka transmitu Imam Hakimi në Musnedrekin e tina, nga Ibn Abbas radiallahu an, se një njeri i ka thonë, o, prist, djali haqës për nga merit alai sallat dhe selam, na folë për kaderin, qa kaderin, qa qaktimi zotit, ka thonë, ta japë një shembul, që ta kuptosh, se ka dashtaj me i detalj, e detalit në bytë, në disa gjerat në bytë, ka thonë, bëje kaderin si dili, ndryqohu me ta, mos shkënta, se ti vërbron si. Së është e jodhja, nuk është për me menu të aty ata. Nuk është për me mendu ata. Apo, por shenjë u dhe zërë. Na e dimi, kemi mbaje, zërë, bi 100 ligjërata për emra dhe cilësit e Zotit Gjellë Gjellalu. Apo, dhe kemi përmenjë dhe atje, këtu na e përsërisim. Ne i besojmë cilësit e Zotit që shkanon në Kur'an. Ku thëtë Allahu Gjellala, e ka këta, ne themi këta. Ar-Rahman al-Arshistawa, Ar-Rahman al-Arshistawa. Dhe nuk komentojmë dhe nuk zgjerohemi në detalet që s'na përket. Por, është një detalj që neve shpesh herë na ik. Kjo që ne i besojmë cilësitë e Zotit që shkan ardhë, a i besi na me mendu në të? Jo. Kur thuhet Allahu mbi arsh qëndron, apo bel yadahu mabsutatan, Zoti ka dy dur, apo tani ti mos i me vizatua ti dur qysh më kanë, qysh më me nejtë mbi arsh. Jo. Sepse që tundër, që tu është ajo nije e ndërlikimeve që zdi me dalë pasaj besoj. Apo e pastaj shkon ndoshta mohim se tu jo çështu që para mendova unë smund më kon zoti apo ose për shembull çishmë më pas do kur të hesh para mendime dalmi me telashe çka duhet vetë me kuptë bi kësaj Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa istawa ala arshi çndron mbi arshin e ti çka dush mos i ban gjunat që ti zoti çka rrim mbi arsh për ti çka kjo ha. Një zot që rrim mbi arsh mos i ban gjunat atina. Një zot i cili ka dy dur, çka dush me kuptoti, çaj ti jap sa dush, ti veç lipi. Mos hinte në vizatu dorën, ti thuj o zot bëmi, bëm pi rahmetit tan. Na çka bojna? Zakonisht pyetë çka sillën, vend se me vet çish me mdhon mu zoti, sa i ka dy dur. Çka thojna? O xho çish kanë ato dy dur ta? Po hak, çikorna zonën çka lip nana, nuk ka zona jon. Zona jona më thon, kura koha më e përshtatshme me boni dua Allah më madhom përgjigjen. Që kjo ajo është kali për biteje. Shiko sahabia i ka orë për nga meri tali sallat dhe sallam i ka thonë, ja Rasul Allah, mësëm ma duaj e namaz. Kja nuk e di se Allah i ka ditura. Po e di. Vaj, s'ka hinë në si detale.
I ka qysh ka folë Zotë edhe sepse ti nuk mundesh me zbulu qysh. Asë nuk mundesh qysh qëndron bjarsh. A qysh qëndron? E di? Nuk mundesh. Çdo detal vezërosht. Andaj Imam Maliku rahimahullah kur është lexu para ti një hadith i ka thonë zasëve më qële librën. Mbyllë librën. Të ka thonë në hosh fjallë e pengamene sëra. Qysh të mbyllë? Ka thonë mbyllë se vjen dikush i likësht ka zemra e ka truri edhe rëshet. Hadithin e gjenemit të gjahë. Ku hinë njerëzit donë gjennet e donë gjenem. Edhe thotë gjenemi helmim me zid. A ka ala? Bjerë ala, i thëtë Allah u gjë. Bjerë ala, se unë du me ishte ala mëna vetës. Atërë ka në hadith se Zoti Gjellë Gjellalu e vënon kamën e tina. E i thëtë katë, s'ka më, kaqë. Kër e ka lexu këtë Imam Maliku, shikove zërna qëfar zamani këna ardë, du të mi lexu këto. Ka ardë, kër e ka lexu këta, më qëllë, ka përcej. Kënë qëshme ka përcej fjallë për nga mberit e selam. A e se di Imam Maliku e këni bëta, o gjokja, s'ke haditha. A Imam Maliku, a sa hadith, haditha vë ka thonë vjen dikush rëshet. Qysh rëshet, ove zërë? Qysh rëshet? Thot Imam Dhebiu, janë isë të paramenu qëfar ka me ko Zoti. Hasha vë kelle. Dhe fillon edhe ka mundësimi ju dolashit zemra. A qka duhet pik ti hadithina me kuptu? Se Zoti për rahmetit veti thot mjaftu. I merë qafirat, thot mjaftu. Për këtë asy, ove zërë, na duhet nga cilësit e Zotit, nga mësimët e Zotit, nga mësimët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me kuptuar çka na përket neve, jo atë çka i përket Zotit xhellal xhelalu. Për këtë arsye thotë Ibn Qayyim al-Juzeyyah, "Wal fikr për Islamin të mirë të njeriu është edhe mos mujit në mendime të cilat nuk i përkasin. Nuk i përkasin Zotit, nuk na përket. Shumë prej punëve nuk na përkasin neve. S'është joni ajo. Ki besu Allahut, ki besu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fali pas kohë namaz, largoju harameve." Mos hyrë në detalet të cilat nxjerrin probleme. Thotë wasa'ir al-harakat al-zahirah wal-batinah fa hadhihi al-kalimah shafiyah fi al-wara. Thotë Ibn Qayyim al-Juzeyyah, dhe të gjitha veprat e brendshme dhe të jashtme që s'kan bojnë me tyje përfshin hadith. Thotë Ibn Qayyim, kjo është një fjali nga pejgamberi alayhis salam që është mjaftuese dhe shëruese në definicionin çka është wara. Çka është wara? Ka thënë Ibrahim ibn Adham rahimahullah, nëse thot dikush vëzër, zakonisht edhe kjo po parashtrohet si pyetje. Pasi thuhet ka thënë Allahu dhe pejgamberi alayhis salam. Pse kena nevojë na mingusha ka bënë ulemat? Apo shpesh kjo paralele apo. Nëse feja jonë vëzë çysho, Kur'an dhe Sunet. Kur'an dhe Sunet pik. Ligji i fejes mirët veç nga libri i Zotit dhe veç nga suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë vëzër, a dhe parashtrohet një pyetje. Masi tha Ibn Qayyim al-Juzeyyah, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe kjo mjafton. Pse tash na do ta shohim se kjo ala fol, ka thënë ki alim, kjo alim. Ku është sekreti që sa nga vëzër? Ku është sekreti? Ibn Qayyim tani i sjell fjalët e ulemave për ta dëshmuar se kum kuptu veç onë që shtu fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po edhe këto që do kan kuptuar. Apo, nuk është mërë na muslimant pajtomi se Kur'ani dhe hadithi janë ligji ku mirët feja. Po është një zonë ku disa manipulojnë me këta, cila është ajo, kush e kupton këtë Kur'an? Kush e kupton këtë Kur'an? Që po jo, po e bini simbu. Pruve një ajet. Që mërë ajet në shka lezumë? Surë Mudathir, ajeti 4. Wa thiyabak fa tahir. Teshat e tua pastroj. Edhe e nini njeri duke thonë, po anë i të, që ajeti po thotë një pashtru te. Apo. Shemo që ka thonë Ibn Abasi, që ka më gjerë, shkën dërë. Ti thua, po, këta ajet se ka. Që ka ajeti, që po këtë zonë, për drejtë për të ka, që ka i dhu të, të mbet i mamirës Ibn Abasi. Apo, anë e karë për bijës. Edhe ka keqë kuptu ato. Edhe ka thonë, o biri jem. Edhe na i ledzojnë a këto ajete. O biri jem, edhe na i ledzojnë a këto ajete. Po i ti keqë kuptu ato. I jeti keqë kuptu ato. Bro, nuk është qëllë, nuk është këtu lufta, a është Kur'an i liqë. Ska dëshim. Qafira ishë ka thotë feja së minuti Kur'anit. Sa musliman ishë ka thotë, s'na duhet neve hadithi për nga menit a lejtë sëratë dhe sëratë. Nuk ka musliman. Ama, a o muslimana që ka thot ka dalë, dhe mësë më shpikot i aditën e veti o gjën. Që kja, a muslimana jo? Cëni ama musliman? A i që ka thotën e drejt për drejt,
shka lidhe ai me kuptimin e vezot. Unë e marr vetë vërtet fejën pe Kur'anit dhe njëri i cili thot, jo jo, fal. Vesmi dietar, vesmi xhallar, çu kupton ato? Dietar dhe sunetit dhe xhamatit. Për këtë arsye, vëllazër, shikoj Ibn Qayyim al-Juzeyyë, masi e shpjegon se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu dhe kështu, thot mirë po, shikoj tani. Thot Ibn Qayyim al-Juzeyyë, qala Ibrahim ibn Adham, rahimahullah, al-wara'u tarku kulli shubhatin wa tarku ma la ya'nika huwa tarku al-fudulati. Thot Ibrahim ibn Adham, ka qenë dietar dhe i devotshëm për i muslimanëve, ka thënë, wara, kjo wara, largimi, shmangja prej gjunaheve, çfarë është? Ka thënë, është ta lish çdo shive. Çdo shive me e lënë, çdo dyshim leje. Apo, për shembull, hayya 'ala s-salat, hayya 'ala l-falah. Qartë, e thirë ezani, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apo, 300 shive ti bë shejtani. Veç edhe një punë, mini erë vinë, ikë namazë. Qka dhe më thonë, wara, wara dhe më thonë, qatë ti menalë, mini erë. I përgjigja. Lebejk, Allahume, lebejk, tu përgjigja. Apo, për këtë asë ju vëzër, ajë cili nuk i përgjigjet hajjarë salat, nuk merë hisë për i hajjarë falah. O e me në këta. Qka dhe më thonë hajjarë salat, e janë namazë. Qka dhe më thonë hajjarë falah, e janë shpëtimë. Nuk merë hi se prej shpëtimit a i cili si përgjit hajjarë salat. Pro s'ka mu kon as i lumtur, as i qet, as me risk halal, as me risk të mir, a i cili nuk i përgjit minjar hajjarë salat. Pse? Pse ma sasaj është hajjarë falah. Për këtë asjo dhe zë lejet gjdo dyshim. Kur thire e zani lejet gjdo dyshim. Përgjit gjë Allahu Gjellë Gjellë. Përgjit gjë Allahu Subhanahu wa Teala. Apo, dhe shiko dhe zër, na kule dëzojna, kule dëzojna e zani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pse ka ardhë Allahu Akbar? Fjala Akbar është më i madhi. Çka nën kupton? Çka nën kupton? Arabisht nën kupton se ka dhe dosene janë kebir, ama kjo Akbar. Apo, për shembull, Gjibraili janë i madhë. O i madhë. Për shembull, thot për nga mele alai sallat dhe selam, e kam pa Gjibrailin që ka kriju Zotit. E mushi havajën këtë, së një shqipë qëqoshën. Fluturojshin diamantët për flatrave të tina. Krijes e madhe, dhe zë. Krijes e madhe. Krijes e apërshim melekul moti. Aje që ta, meleku që ta merë shpirtin, që ka nërë transmitime, veç me pa des. Për në kipa njërë minjarë është palohet. Kështë të ta shofe. Allah na i letovë dhe të momenti, ja Rabbel Alemi. Minu zë, këto janë të mdoja, melek të mdoja. Thotë Allah u gjenë Kur'an duke i përshkujt melekët dhe vetë, giladhun shided, janë të fortat ashpra. Apo, Gjibraili me një kra e ka që këtë poplin e lutit, komplet tokën, e ka që në hava, ka përmbis. Edhe mo, ka thënë Allah, apenin di kanë s'ka mo. Mirë po, këto janë kresat mdoja, ama kërthut Allahu Akbar me madhe. Që i vijë dhe zër, kur i e tim punë, apo kur i e qëfar dëlloj, këtus, dhe zër është turp me eshtisht qajtorën. Dhe nuk o punë. Ato është nuk di ma turp dhe ma marë, se me thirë Allahu Akbar, Allahu Akbar, hajja alë salati, hajja alë falah, ki thotë vesh kafën të asosin Allah. Nuk di ma turpë, për këta s'peshti i hisë listë, po jenë punë, për një me jenë punë, punë jenë, duqanë, jetë e fitu e riskur. Qka thojnë ana? Ne, dim që më rëndësia e puna jote, ose ti hapë bukë i qasajna. Ama për momentin, Allahu Akbar, Allah e ma i madhe tash. Kjo e madhe, apo, ama Allahu e ma i madhe tash. Pse se t'ka thirë? Apo, anë t'i olezër, t'i olezër për shembull, me më konë të shpia, ti ka mundësi jetu kri punë të shpijës, me fmitë të jetu morë me familjen tane. A më nëse të vendin njeri ma i madhë, që ka i thu, e, rejni pak anër, se herë kjo ma i madhë. E mi vëzën kur në thëtë Allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhe na nuk, që i bije se që ti fërkohet imani jonë, qka e ma e madhët e na. Allah në përmisot të gjithë dhe ja Rabbel Alemin. Për këta si ka thani Ibrahim ibn Adham, vara është me lanë gjdo shqipe. Ska shqipe për para Zotin Gjellë Gjellalu. Ka thonë pasaj, dhe ta braktisë gjdo sen që s'ka të baje me tyje. Ta braktisë gjdo sen që ka s'ka të baje me tyje. Ka thonë, dhe kjo është lërja e gjërave për kureshtje. Shumicat e bisedeve tona që shenë vëzën për kureshtje. Për kureshtje. Qka i bjëdhë për kureshtje? Kjo zjarëmija e mbrençme, shka boni, ka shkoj, me ka ndull, pse dull. Ekstumara. Dhe kjo dhe zër, shiko, njerëzit për shka dalin në qajtorë, me mësu hadithë,
Më mëso ajeta? Jo, më çka bonet tek bonet apo filana alane, apo satelita. Satelita o zot. Fatkeqësisht, na këtë bashkë satelita, si jam të thonë, dikujt, edhe unë kurunë që dore, satelit. Mirë, po çka ban këtë dobitë Zoti, o zot? Pejgamberi sa më ka thonë, "Meni me xhlis kus përmendet Allahi." Edhe qohën për jam i mezlisit si gomari. Kjo ma kes. Nësa të rritë pak ma let. Si gomari që ishtë qohë të lezër. Pse? Se se kanë përmenë Allahum. Te bare kjo e tjala. Ibn Abbas i kur e kanë thirë mezlis. Se herë që kanë thirë. Dikush ka thonë gosti. Edhe për të gostiti. Ka thonë Ibn Abbas i vi me një kusht. E lezojmë një faqë i Kur'an. Mësa ne i bojmë muhabet që ka dush. Që ta përzinë pak mezlisit. Lezojmë dishka pi Kur'anit. Përmenim dhe një fjallë për nga mërit Alehi Sallat dhe Sallam. E pastaj nuk ka problem. Sikur që ka ardhë nga Khatib el-Baghdadi, se kër e ka përfundue dersin Sa'ir ibn Abbasi, ka thonë, shtash kalzoni poezi. Mos i ka kalzua ajete hadithe, ka thonë, et, tash është vakti poezijet. Pra, kalzoni tash poezija, ta freskojna me zlisin. Ama, na i ka përsejna këtë këto, dilva të, ka da. Panu pak ma serios, mu pak ma serios. Ka ardhë në hadith, që kanë zirë imam Tirmidhiu, nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi alaihi salatu wasalam i ka thënë Abi Huraira, ya Abi Huraira, kun wari'an takun a'bada an-nas. I ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam, o Abi Huraira, bahu wari'a. Wari' çgjo vepra. Bahu me wara. Ka thënë bahu me wara. Çka ka vënë? I largun pi gjunave, i largun pi dëshive, i largun pi gjërave që janë përkurrëse, të tepruara, mbetje. Apo, ka thonë, do të bëhesh njeri që mas shumë t'i adhuron Zotin. Do të bëhesh njeri që mas shumë t'i adhuron Zotin. Ka thonë Shqipli, rahimehullah, al-wara en të të warra an kulli masi wallah. Ka thonë, wara është, nga se ka shpiku gjusisht, ka thonë, wara është të largohesh nga gjdo sen jashta Zotin. Të largohesh nga gjdo sen jashta Zotin. Ka thonë, Ishaq ibn Khalef. Ka thonë, el-wara, kjo largimi prej gjunave, ka thonë është ma i rëndë se sa ari dhe argjendi. Pro ma let njeri largohet dhe njëherë prej arit dhe argjendit, se sa, ka thonë, vë zuhdi firrija se ti eshet dumin hu fi dhehbi vë lëfëdda. Ka thonë, të mës lakmon njeri ju në udhëtësi, e ko maran se mës me lakmon, ma lakmon arin dhe argjend. Argument. Ishaq ibn Khalef thot, malet njeri e le altanin se dëshirën për më udheq. Ka thënë argument, ka thënë sepse njerëzit i japin arin dhe argjendin për mungue. E kini po një që ka më thot, që e parët, ama unë jam këtu. Që e parët, unë jam shefi. Qeverit i japin pare, ama unë e thot, e kini po këto shtetet e mdoja kërin i mojë shtetet e vugla. Apo, thuti saj, kodja ka shluat të pare. Po që e marri për paret? Ja u shlum 3 miliard, ja u shlum 5 miliard. Dhe, kundër vler, kush o bosi këtu? Kush o dhe eqë kështet? A, tu musë përzi. Që kjo o vëzër? E tani o vëzër? Apo, kush na jep neve? Kush na jep? Kush na furnizon? Kush na ka kriju? Allahu gjelluala. E që kjo vëra jo vëzër? Mu largu jashtë të sitë se një qka? Gjithçka që ka është jashtë Allahu gjithë. Ka thonë Ishaq ibn Khalef, njerëzit i japin parët, ari dhe argjend fitaleb rriase, në kërkim të rriasetit, udhëtësisë dhe të qenurit e pror. Ka thonë Ebu Sulejman Ed-Darani, el-wara'u awwalu zuhd kama anna al-qana'a awwalu rida. Ka thonë el-wara' është fillimi zuhdit, fillimi i zuhdit, sikur që të mjaftohesh me rrezkun tan, është fillimi i knaçjes. Është fillimi i knaçjes me Allahun te bareke ve teala. Ka thon Yahya ibn Muadh, ka thon wara, kanë këtë definicion që ai sjell Ibn Qayyim al-Juzeyni nga ulemat e muslimanëve. Ka thon Yahya ibn Muadh, wara, largimi prej gjunave është të ndalësh te kufini i dijes pa teuil. Pa teuil, çka do të thotë? Për shembull, ka thon pejgamberi alayhis salam, bëje këta, bëje. Mëse banë këta, mëse banë. Qka mba të uil pa interpretim? Pse ka thonë, qa ka thonë, pse ka thonë më falë 5 vakë, pse i ka thonë suni, mësë vetë. Nëse i të vetë për irshet, për kurkim të zimit, në regull. Ama nëse i të vetë për test, kjo është e uil. Kjo është e uil.
Shumë, pse, zakonisht kjo ngjunë e islamofobave, pse të ju në islamo qështu? Pse o qështu? Pse të ju o qështu? Apo, e të ju pse a qështu? Te na gjithë mund të mu përgjith pse a qështu? E ju pse e kini qështu? Te na musliman pse ju i falni 5 vakë? Por ju pse si falni? Pse të ju gruja të të mu mluë? Po te ju pse të të mu shplu? Po pa na përgjith në ju pse të të mu shplu? Që që kalzojnë anatë të të mu mluë? Pse ju musliman rakin se pini? Po ju pse e pini? Pse na gjithë mund të bëndon na musliman interpretime? Pse ata nuk dhëtë me na dhonë neve? Na sigur na ketë na pik dyshimi, na ketë dhëtë me na testu, e ata, jo, zdojtë besimtari me ndije se kletë për këtë rëgjërave. Pasaj ka thanë, Jahej Nuhat, ka thanë vërëj, është në dy forma. Vërëjën fëllahir, ka thanë i largim i gjunaheve në tjashmen, ka thanë ella jetë harrake illa lilla. Këto vëzër janë dërejgjët në alta që i kam përmenu ulemat e muslimanëve. Ka thonë, largim për i gjunaheve për i për jashtë. Qysh është ajo? Ka thonë, asë një lëvizi më spimba për për Allah. Dhe kjo vëzër është kapitull që da përmendim, këtë vene kapitull tjetër, kapitull i shirkut. Kur njeri ju nëzitët dhe shtyhet për me bo një pun, jo për Allah, po për diçka tjetër. Dersa thot i bën kajmë gjëzije, a që holë në zemër, qëka të kashti me bo një pun, që si as njëri vetë ka njerë së në di. Ti ka njerë vetës ta një thu, a më në di që këtë pun pëse e bane? Ka arë njëri të imam Ahmejde, rahimahullah, edhe i ka thanë kështu, ka thanë, këtë ilmin, hadithin, që e ke kërkue dhe e ke mbledh, fjallët e pejgamberit a.s. ta njëtën, për Allah e ki bëha, shkëllëse, për Allah e ki bëha, mu ka të nga qysh ma bambe këtë pyjtë, të hajtë të dyshot dhe una, gjithë ki nam njeri i pasër si loti. Ahmejde sa kënë kështu, vëzër. Ka thonë këshyre, sa i përket për Allah se di. Sa i përket a e kumbo për Allah, une nuk e di. A i vjetë që e du shumë, shumë e du. A e du hadithin, shumë e du hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A e kumë kërku për Allah, sa e di o vëzër shka i bje e kumë kërku për Allah. Që une kam të kryjë me këta, kabul të Allah. Edhe se shiko sa të holë janë konë. Të holë janë konë. Ka thonë sa i përket e kumë bo për Allah, unë nuk e di. Unë nuk e di. A sa i përket që unë e du hadithin, hadithin e du. Edhe se shiko, nuk kanë gjiku për veprat e veta. Thot i bënkaj me gjëzine, këtë një liber që ne po e shpegojmë, me derë gjusë se likin, në kontekst tjetër, të sinceriteti. Qëfar thot? A i cili gjikon për vetën e vetë se është i sinqert, a i nuk o i sinqert. Apo? Ate na vëzëm e ta bo dikush ti e me i sharat, ti e kupton, apo, se që ki i sinqerti. Shka thue, mo vlo, mo para kejtve. Po ti se më hon, ti nuk e më hon që, po, aj mire ko, veç më smathuj para kejtve, apo. Edhe shta shka nga vëzëm për lojave, shiro, mësëm le mu me fol për veti, fol ti për mu, a hon foli për ti. Kjo vëzëm manor, shejtanit, që mu lafdru një një tjetër, apo. Që më grina me zlis që ki vlavi jone, i miri jone, asje, edhe ki thot, e ukri, fol ti shta vla për mua. E qo bo kjo vëzëm? Me lujt me terme shëriatika. Kjo i sinqerti, kjo i nuk ka i sinqerti. E kjo i ka... Pi ka e di njës dhe kush në i sinqerti? Ka e dit, Ahmed, jo dhe zë. 1 milion transmitime i ka dit të hadithet për pengamberit a.s. Dhe i kanë thonë, e kan thone, ke lip këtë ilmë për Allah, ka thonë nuk e di, valla. Po cëllë jo dhe zë për neve dhe që puno për Allah? Cëllë i për neve? Cëllë, thot i bënkaj me gjëzije, thot Jahej ibn Muad, vëra prej jashtë është që çdo sen çka e ban prej lëvizjeve tua me për Allah. Me për Allah, kjo e ranë. Njëri dhe njëherë në gjamin del, o i kallë një 4-5 mund tjera. A nuk e... A del gjithmonë, a këni pa një që thotë, ej, ma së ndullë dhe një punë, pe falë dhe në gjamin namazë. A së të ka ndodhë? A nuk të ka ndodhë që kjo? Pe falë mi namazën, po pim kafe. Po na nuk e dim a këta për kafe apo namazë. Për shka këta? Për këta syve, zër, na nuk e dim në jetin. E lusmi Allah me na pastrua, ama mi xhiku zemrat tona për pastra, që nuk ka rregull. Fati më kaimë xhezie, ka thënë Yahin Muad wa wara'un fil batin. Do është një largim pi gjunave mrena. E që ne do të cilëm rreth kësajna, ka thënë wa huwa, dhe kjo është ella yadkhula qalbaka siwa. Që mos të hyjë në zemrën tona kur gjaja është e Zotit. Mos të hyjë në zemrën tona kur gjaja është e Zotit. Apo, e kënë ku e lejtë të vëzë? Kënë ku e lejtë? Fiko për nga beri të unë, sallallare, qëllëm, o konë me zhlisë, i ka arë lajme, së të kanë dekë, ka vdekë në besa.
Por kjo lejmë i ranë, nuk ka lejmë i lejmë, të ka dhekë besë. Nibi edhe në Kur'an, edhe në të Arabë, i thojnë e vlad, jahuneje, o e vlad jemë. Minja asfar ka thonë, lillahi ma a'ta, o lillahi ma akhë, e Allah o të shenë e ka dhanë, e Allah o shenë e ka morë. Por kjo leta, ta i tjetëri, të vetja. I kanë artë fudhelim në hijadit dhe i kanë thonë, vdish dhe lijot. Vdish dhe lijot. Alhamdulillah, inna lillah, wa inna ilaihi rajiun. Kjo nuk ka letë. Tash, ne po kallëzojmë rrëfim, a e ka përjetue. Apo, nuk ka njësoj o vezër, nuk ka njësoj, si kur a i cili oj smut, edhe a i cili shkon e vizitën smutin. Nuk ka njësoj. Nuk ka i cili që ka thot, ishala ka mu të shnush dora, dhe ati që ka i dhem dora. Nuk ka njësoj, vëzër, a i cili e ngushlon dikan me kanceri, thot Allah të pastrov për smujës, dhe Allah i pastrov të gjithë muslimanve prej kancerve dhe smundjeve, dhe a i cili e ka kancerive. Nuk ka njësoj. Apo, shiko që ka thonë, mës me t'hinë zemër kur gjojnë jashtë të Zotit. A kena në zemër, vëzër, jashtë të Zotit, sa të dush. Sa të dush. Si dush me e provu këta, vëzër, e kinë forma ndryshme. Qire kur e hupë qështë dukët. Qire kur të theja qështë dukët. Apo, hëna, nuk e di qish shpijen e kena mrejna, paret i kena mrejna, apo, kjo zemër zemër, shumë sejnë e zemër, apo, telefonin e kena mrejna, krejt i kena mrejna, pak mu grit, pak mu prish, apo, ma shumë grit zemër se në kërë. Kjo problemo dhe, përsa besitori du të me, pastru zemër e vetë. Wa kal, men lemja dhur fit dëkiki min el varë, lemja sil ilel gjelili min el ata. Ka thonë Jahja ibn Muadhi, ka thonë kush nuk shikon mirë, hollë, në vara, në largimin për gjunaheve, nuk mërin në dhuratat e mdoja të Zotit. Nuk mërin në dhuratat e mdoja të Zotit. Ka ndonë disa vdiretarve, ta di më kaj vëgjëzije, me ndëkka fit dini varau, gjelle fil kijamet i khataru. Kushruhët hol për gjunaheve, dit në kiametit ka pozit madhe të Zotit. Kushruhët shumë hol për gjunaheve, ka pozit madhe të Allah të bareke, të bareke vë tjala. Ka thënë Yunus ibn Ubejt, el wara'u el khuruju min kulli shubha wa muhasabatu an-nafsi ma'a kulli tarfa. Ka thënë Yunus ibn Ubejt, ka thënë el wara, largimi prej gjunaheve është të dalësh nga çdo shybe, e njëjtë si Ibrahim ibn Ademi, pastaj ka thënë dhe ta marrësh llogari vetveten në çdo lëvizje të cilit. Sikur që e përmenëm në zëratën e kaluar, se i përkajimi që ka tha, qështë dhëtë me morë njeri vetën hesap, qështë e merë ortakin. I në bëkër e qenë një biznis, dy vetën, 50-50. E ki bëkër i njëhin parë, a ka tha, të njëna pashma. A mërë të ortakin i thonë, njëti të shpia ka zëmë sa kena fitu, jo, që të përnjëm, se 50-50 jena. E vëzër duhet nefësin me morë logari, si ortakin që ka e merë. Thot, Yunus ibn Ubejt, wa muhasabatu an-nafs ma'a kulli tarfatin. Dhe ta marrësh llogari nefsin në çdo lëvizje të syrit. Na shkena të bëvë zot kundërtën. Apo na për çdo njeri kena dyshime. Pse kimi atë, shumë shibe i kanë këtë njeri, shumë shibe i kanë këtë vllavit, e kështu me radhë. Dhe marrja llogarie njerëzve. Jo vetë, marrja llogarie të njerëzve. Ka thënë Sufjan al-Thauri, rahimahullah, ka thënë ma raejtu eshele min el wara, ma hake fi nefsike, fetrukhu. Qiko dhe zërë? Ka thonë Sufjan al-Thauri, rahimahullah, ka thonë s'kum pa diçka ma të lehtë se largimi gjunahe. Ka thonë qysh? Ka thonë shka ta shpon gjyqë si lehe. Shko sa të tjeshtë? Shka të shpon, ka fshon mrejna vetës, dhe kësh hadith. I bëjnë nga mberi s.a.s. Kër e kanë bitë, bëjnë nga mësëllam, me l'ithën, qka është gjunaj, ka thonë, ma hake vë sëdrik, qka të shponë në zemë. Shikush ka thonë, Sufjan al-Thauri, a disa leta milon gjunaj, po, dikush të spedinja gjunaj, apo të shponë për të mrejna, apo të hamrejna, kur flenë atën, apo, a du është një 20 saat me folë me vetën, mi abo rrafsh, e, tu e bo rrafsh, ti me tenk, atje, kalëzën si të efshej një gjunaj. Je të efshej? Një gjunat. Për këtë asyë ka thonë Sufjan al-Thauri, shumë e lejtë është milan gjunat. Ka thonë ajo që ka shpon zemër, ajo është wara. Dhe ka arë nga Sehli ibn Saadi, kona ka mbaru për mejnë me këtë transmetim dhe pastaj vazhdo me gjunat arshme. Ka thonë Sehli, halali e ledhila jo së Allahu fi. Halali është ajo që Allahu që i bëhë gjunat. Për ka thonë kjo nuk u wara. Ka thonë largimi për gjunat e cila wasafi minhu alladhi la yunsallahu fi,
Ka thënë ndërsa e pastër ta pikti halali është aty ku Allahu nuk harrohet. Ka dalim. Ka dalim me angër pi halalit dhe ka dalim Zotin kur mos më harrohet. A ka dalim? Ka dikush hapi halalit, asë si kujtohet bismillah me thamë, asë elhamdulillah, asë... A ka dikush vëzër, gjdo halal që ka e përdor? Alhamdulillah, thëtë pi Zotin të kena qëta. Pi Allahu të kena, Allahu e shtof, Allahu e bekof, Allahu në mundësot gjithmon me angër pi halal. E kështë nëra, kjo që ka argumenton, se ky nuk e ka veç halal, por e ka qështje e dhikrit Zotin gjeli gjelali. Me këta që ju ka thonë sehli, halali cili është veç halal, klasik, është e cili të gjona, si po atë Zotin. Dërsa halal, i pas të cili o, është aj halal i cili në ta nuk i bëhet gjuna Allah, në ta ku Allahu nuk harrohet subhanahu wa taala. Të dhe zërë janë disa prej fjallë të ulemave të muslimanëve që i ka sjeli për Qayyim el-Jauziye, dësa neve në ka përfundu koha koha e cizë është afrua, e lusim Zotin e madhë që Zotin ti pas të në zemë në tonë. Dëmanë Allahu gjitha që të largohi prej gjunahe dhe mëkateve dhe së të hidrojnë Zotin tonë subhanahu wa taala. E lusim Zotin gjëllë gjelalu që Zotin janë të barek e wa taala. Në mundëson që ti pasrojmë zemra tonë nga gjdo një ullë cila nuk është për neve, nuk na dihmon në fejën tonë. E lusim Allahu të barek e wa taala që Zotin janë gjëllë gjelalu. Në mundëson që të jemi prej atyre të cilat të apin nga bera alai sallatu e salam kun wari an. Bushu me wara, bushu me largim nga gjunahat edhe bëhesh prej adhuruzve më të lloje. Lusim Allahu te bareke ve teala që Zoti jonë xhelel xhelal musliman kryq Allahu te dihman u qaran se mor në vetar me një ketima të veja. Të gjithë Allahu te jam me rahmeti vetë dhe neve bashkë me ta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu hu al-ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.